Sot jemi në shtëpinë e zonjës Hasime Çela, një zonjë ndëruar e cila si shumë nëna, gjyshe, kanë kaluar vështirësit dhe janë përbalur me COVID-19. Kjo është një histori e vërtet për të cilën zonja Hasime do të nga të regoj diçka më shumë. Nga 7 në ndori më ra kjo, po më ra jërë zakonisht rëndë, me temperaturën 20, isha në atë botë fare. Vajza e kalojti dhe vajza me dhëndën e me fëmijëti, e kalojti, pa e kalojti një qikë më letë. Me gjitha të dhaj mori, merë në telefon këtu e merë urgjence, merë doktoreshën e lagjes atët familjes që themi neve, dhe absolutisht asnjë gërmë fare nuk lëvizën. Erdhën ju a bëm tamponin? Jo. Nuk e kërkuam asnjerit. Pra e kemi shkrytur emri, po? Ku e shkryti emri, në hanë në basa e ka shkrytur. Edhe sa të zbresja ndëja, neve ishim mbaruar. Pra ju nuk e kryet, tamo, nuk erdhë dikush të kryet? Jo, asnjeri, asnjë. Ilaçet sa ju shkuan? Ilaçet, them të drejtën, ne morëm doktorin nga spitali amerikan privati. E, vizit 200.000 lek bëri, një vizit. Ndërsa i fermierët, morën ti, do më thënë, për 7 ditë, morën 650.000 lek. Para dite dhe mas dite që vinin me bënin serumin, oksigenin e vija veçëm, se kisha aparatin aty afer, e bënja vetë, po serumin vinë ata dy herë në ditë, dhe plus që në serum hidhin ato mjekimet, se mura në farmaci një trajst me ilaçe. Të tëra vetë i pagovin? Të gjitha vetë, jo. Dim nga shtetit zero? As fare, as një shpeshim, 60, do më dhënë 650.000 lek, 27.000 lek më bënë, do më thënë 280.000 lek të vjetë, se... Me të vjetëra. 28.280.000 lek. Ilaqe këtu. Nuk ditë të tregoj... Sa të shkuan total ilaqet? Po, 2 milion. Pra gjithë shpenzimet që patë... 2 milion lek. 2 milion. Ilaqe. Ilaqe. Trajtimi. Një debulese jashtëzakonshme. Më dridheshin duar, më dridhesh trupi i gjithë. Dhe nuk mori parasysh as doktoresha e lagjes. Mike ajo jona e familjes, fare. Sa e ke pensionin? Unë e kam 175.000 lek. Po të mjaftojnë të para, po të ndihmuan fëmijët? Po më ndihmuan fëmijët, me 175.000 lek, të marrësh i letë, paguash i fëmijëre doktor? Jo, nuk ka mundësi. 175.000 lek në muaj e ke pensionin? Pensionin. Pra në vit ti merë pension 2 milion lek? Bravo. Dhe 2 milion lek ty të ka shkuar të paktën, më shumë se 2 milion lek të ka shkuar gjithë trajtimi Covidit. Covidit. Pastaj ke faturën e ujit, ke faturën e dritave. Mo po lere ato me pension ato. 80.000 lek i paguaj ato telefon, drita, uj, ato janë të zakonshmet. Edhe i kjeto pastaj, me aqe se pensionin, kush e shton pensionin? Asnjëri. Kushtë mirë të tjerët kushtë s'kanë fare, që janë edhe ka dhe pa fëmi, plakja e pleqë sa të duash, shpenzimet i jashtëzakonshme, edhe marë për hera, vajtu në farmaci për ato hollimin e gjakut, tha është me rimbursim, tha. Kjo tha në karë, tha dekomeni me rimbursim. Atere vajti vajza në doktoreshe e familjes, në lagje, e tha, Jo, nuk kemi akoma, tha. Po urdin, tha, e kam marrë dhe farmaciti, tha, vajsa. Nuk më duhet mua, tha, qa, nuk kam mundësi, tha, nuk mund t'ja bëj, tha. Edhe atë një gjërë për e bëja në barkë, dy herë në ditë. Për hollimin e gjakut. Farmacit e kishin, jo vetëm farmacia, një që kemi ne këtu për shumë, po gjithë farmacit që pyti dhe ndërishim e rimbursim kjo.
Atë doktoresha nuk na i dha dokumentin. Ta mishime. Ishte 25.000 lek një gjerëpër. Para dite. E 25 në mbas ditë në darkë, 50.000 lek dhe shandit vetëm hodhim i gjakut. A betë kjo? Kjo është skandal. I kisha të tëra në shtëpi. Se s'më nuk më ashtu njeri. Edhe shpenzimet e të tëra, kështu që mirë ki i milet që është në këtë shtetë. Më keqë se kjo qeveri nuk besoj të ketë, them unë. Ndofta jam gabim. Po, si kjo qeveri mos artë kur, o Zotë. Se s'ka, nuk, të tëra i ka gënjeshtra. Ndash premtimet, ndash të tëra gënjeshtra.